Shikues të ndëruar, mirë se erdhët në edicionin ton kryesor të lajmeve. Në Serbi, po mbahen zgjedhjet e arzakonshme parlamentare, lokale e krahinore. Mbi 5.000 qytetar e kanë shfrytzuar të drejten e tyre për të votuar në Preshev. Deri në orën 16, bëri të ditur kryesuesi Komisionit Komunal Zgjedhor në Preshev, Alban Mehmeti. Ndërsa në Bujanoc, deri në orën 16, kanë votuar 27.26% e qytetarve me të drejt vote, si pas kryesuesi të KKZ-s në këtë komun, Fezi Beqiri. Shqiptarët e Luginës së Preshevës sërish nuk kanë arritur të bashkohen në një listë të përbashkët për zgjedhjet nacionale të Serbisë. Dalja e votuesve deri në orën 16 është 5077 apo 11.71% tha kryesuesi i Komisionit Komunal Zgjedhor Alban Mehmeti. Sot është dashur qytetarët të japin fjalën e tyre, fjalën e fundit dhe të tregojnë se kush duhet ose të vendosin se kush duhet të na përfaqësoj neve në parlamentin sërb. Mirë po, siç po shihet, është duke ndodhur e kundërta. Ata janë duke e bojkotuar këto zgjedhje dhe një prej arsyeve që është duke ndodhur ky bojkot është përçarja e spektrit politik këtu në Luginë të Preshevës. Ndërkaq Shqiprim Arifi, i cili mbështet listën Alternativa Demokratike Shqiptare Lugina e Bashkuar, tha se numri vogël i pjesëmarrësve në zgjedhje është si shkak i përçarjes së shqiptarëve dhe garimit në dy lista të ndara. Është fatkeqësi që e shohim na sot, na kemi kaluar tani 3 orë që janë hapur vend votimet. Edhe ajo të cilën e kam paralajmëruar edhe më herët, që shqiptarët qysh në 2022-ën kanë bojkotuar pse kemi qenë të përçarë. Po duket që si vjet edhe një herë më shumë, po duket që po bojkotojnë përçarjen tonë të cilën e kemi me dy lista në këto zgjedhje. Është një fatkeqësi, siç po shihni edhe ju vet, nuk ka kurrë fargrumbullimi, kështu është edhe në 38 vend votime të tjera në këtë. Qytetarët e Luginës së Preshevës ndërkaq kërkojnë të trajtohen të barabartë, njësoj si serbët në Kosovë. Ata nuk janë optimist për zgjedhjet e sotme parlamentare në Serbi, derisa kritikojnë politikanët shqiptar që nuk po garojnë të bashkuar. Kur gjove shpresim njësoj gjithmonë, sikur gjithmonë, po. Që 23 vjetë, çka ka pas, çka shtu ka pas. Kushdo që zgjedhet deputet do të vendet punës me hapë, a vendet punës nuk mundet me hapë, se do kërkush. Dhe më thonë, veç kusht mashtroje. Po kemi qef në mu bo barabar me ata, si ata që janë në Kosovë, ashtu dhe në Serbi. Jemi të barabart, si ata sërbë që jetojnë në Kosovë dhe në të jemi këtu, kur gjo më tepër. Ndijet zoni i shqiptarve në të parlamenti, kur gjo tjetër. Inshalla i lumi zot na ndrejton se po më imë në tri që këtë për në ikë. Mi punësu tri, mës më në ikën. Shqiptarët e Luginës së Preshevës, Medvegjës e Bujanovcit në zgjedhjet e së dielës garojnë të ndarë në dy lista. Beteja politike e shqiptarëve vazhdon Shaip Kamberi dhe Alternativa Demokratike Shqiptare Lugina e Bashkuar e prirë nga Shqiprim Arifi. Ndryshe, shumë qytetarë sërb të Kosovës janë nisur nga orët e hershme të së dielës drejt Serbisë për të votuar në këto zgjedhje. Nga Graçanica u nisën disa autobus, por numri më i madh i sërbëve të Kosovës që të organizuar u nisën për të votuar ishte nga komunat veriore, Mitrovice Veriut, Zveçan, Zubin Potok dhe Leposavić. Tre personat të cilët vdiqën të shtunën brëma në autostradën Ibrahim Rugova në Prizren ishin shikues të një gare me zveturave, ndërsa disa të tjerë pësuan lëndime. Viktimat e këti aksidenti janë Lordi Syla, Molos Delia dhe Nue Bibaj, të tre të moshës rreth 20 vjeçare. Dy prej tyre, Delia dhe Syla, ishin futbolist të Gjakovës dhe Federata e Futbolit të Kosovës ka shprehur ngushëllime për familjarët. Policia Kosovës ka njoftuar se janë arrestuar dy persona në lidhje me aksidentin në autostradën Ibrahim Rugova. Flasim edhe në këtë edicion për asociacionin. Partit opozitare dhe njësit e procesit të dialogut thonë që drafti propozuar nga euroamerikanët përmban shqetësime serioze pasi, si pas tyre janë disa nene që asociacionin e bëjnë me një superstruktur ekzekutive.
Përkundër vërejtjeve të kryeministrit Kurti ndaj Bashkimit Evropian për draft statutin e asociacionit, ka pak shpresë se i njëjti mund të ndryshojë në versionin final. Në këtë kuptim, deputetja e PDK-s Blerta Deliu Kodra thotë se statuti asociacionit duhet të bëjë nga pala kosovare, pasi është çështje e brendshme e Kosovës. Drafti statutit është dashur që të bëhet nga pala kosovare dhe ndonëse kryeministri edhe në kuvend bëri përpjekje që thotë që vërejtjet i ka dërguar tek bashkia ndërkombëtare. Unë mendoj që vetëm tërheqje e kryeministrit nga tema bosh, sepse përgjegjësinë cilën e ka pasur qeveria që ta draftoj vetë që natyrisht të pala Kosovës, qeveria Republikës Kosovës, ta hartoj draftin e statutit të komunave me shumicë serbe, sot më shumë se loj fjallësh, unë nuk shoh ndonje ndryshim prej asaj që kemi po që në start. Edhe deputeti i AK-s Paleka i shprehet kritik për këtë draft statut të asociacionit. Sa i përket draft statutit për asociacionin në komunave me shumicë serbe, nga Bashkimi Evropian është mjaftë shqetësues i papranueshëm dhe mund them lirisht që do ta federalizon shtetin e Kosovës. Janë disa nene që e bojnë ekzekutiv asociacionin me një superstruktur udhëheqëse dhe që a priori ne nuk guxojmë që të themi ta pranojmë një dokument tillë. Për analistin politik Albinot Maloku, draft statuti asociacionit do të konsiderohet dokument final për BE-n, pa i marrë parasysh komentet e qeverisë së Kosovës. Çfarë kemi arritur me po, konsideroj që është për dokument për shqetësim. Dhe në këtë rafsh, pavarësisht që asociacioni komuna me shumicë serbe është obligim për Republikën e Kosovës, mirë po si pasojë veprime dhe hapa politik, kemi pru situatën ku Bashkimi Evropian e ofroi këtë dokument, i cili në një formë tjetër është dokument përfundimtar për Bashkimin Evropian. Lidhur me draft statutin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, presidentja Vjosa Osmani ka ftuar partitë opozitare për takim javën e ardhshme. Drejtuesit institucionali nuk kanë garantuar se draft statuti i BE-s për asociacionin është në përputhje me kushtetutën e Kosovës, duke thënë se vlerësimin përfundimtar do t'i japë gjykata kushtetuese. Ambasadori finlandez në Kosovë, Mati Nasinen, vlerësoi se së shpejti do të ketë lëvizje për heqjen e masave të Kosovës nga Bashkimi Evropian. Marrëveshjen e Brukselit dhe Ohrit ai e sheh si mundësi për normalizimin e raporteve. Kosova ka shënuar progres në përmbushjen e kërkesave të Bashkimit Evropian, thot ambasadori finlandez në Kosovë, i cili shprehet optimist se së shpejti do të ketë lëvizje për heqjen e masave. Mendoj se është momenti për të arritur rezultate për shumë çështje të ndryshme, qoftë për zgjerimin apo dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, dhe shpresoj se palët do të shfrytëzojnë këtë mundësi. Ne kemi parë këtë lloj mënyre të menaxhimit të krizave për një kohë të gjatë dhe shpresoj se procesi do të shkojë më shumë për të parë të gjitha mundësitë që janë tani në dispozicion. Prandaj mendoj se të gjithë duhet të fokusohen në zbatimin në këtë pikë. Ambasadori finlandez thot se Bashkimi Evropian pret që autorët e sulmit në Banjës të dalin para drejtësisë, ndërsa thekson se Kosovës nuk do t'i mungojë mbështetja e Finlandës në politikën e jashtme. Mendoj se ky është një element shumë i rëndësishëm për të theksuar qartë konkluzionet e këshillit. Dhe po ashtu, kur është fjala për këtë faktin tjetër i cili tashmë është vendosur më herët, se cilat janë masat e kthyeshme të Bashkimit Evropian për Kosovën, në konkluzionet e këshillit thuhej se në bazë të raportit të përfaqësuesit të lartë, këshilli do të kthehet në këtë çështje. Dhe në të njëjtën kohë, këshilli mirëpret se ka pasur progres në përmbushjen e kërkesave që Bashkimi Evropian ja ka vënë Kosovës. Pra shpresojmë se së shpejti do të jemi në një situatë pozitive. Diplomati finlandez komenton edhe raportin e progresit, duke i vlerësuar pozitivisht të arriturat e Kosovës. Kur po studioja raportin e progresit, pash shumë elemente pozitive, duke filluar nga fakti se përkushtimi Kosovës në rrugën evropiane është i qartë. Kjo është diçka tetë e vlefshme. Është një pikë e shkëlqyeshme nga perspektiva e Kosovës. Natyrisht, ka element sektor të ndryshëm politik që ende ka nevojë për punë të mëtejshme, por unë gjithmonë them se procesi zgjerimit dhe negociatat e antarësimit janë më shumë si një maraton,
nuk janë një sprint. Pra, ky proces afatgjat është planifikuar edhe për të ndihmuar vendin përkatës që të përgatitet për antarësim. Dhe Finlanda, gjithashtu në këtë drejtim, është gjithmonë në dispozicion për çdo ndihmë të mundshme nëse kjo është diçka që kërkohet. Vitin 2024, diplomati finlandez e sheh si sfidues për shkak të përshkallëzimeve të shumta në botë, por thekson se globit i duhet demokraci të tilla siç janë Kosova dhe Finlanda. Një nga projektet e komunës së Ferizajt që do të mbetet pa u realizuar në munges të mjeteve bugjetore është shkolla e fshatit Manastirc. Kryetari kësaj komune, Agim Aliu, thot se ndërtimi kësaj shkolle është vetëm një nga 10 projektet të kësaj komune që vazhdimisht po ignorohen nga qeveria e Kosovës. Komuna e Ferizajt konsiderohet ndër taksa paguesit më të mëdhenj, e cila mbush orkën e shtetit me 20% të hyrave të përgjithshme. Por, përkundër kësaj, qeveria e la jashtë buxhetit 2024 për investime të reja kapitale. Një ndër projektet që nuk mori për krajën e qeveris është edhe ndërtimi shkollës së re, dëshmorët e liris, në fshatin Manastirc të Ferizajt. E ky lajm nuk ju pëlqeu as pak banorve të këtij fshati, të cilët po paralajmërojnë masa. Kërkesa jonë kryesore është për me rregullu një shkollë. Banjat s'ka ujë, s'ka kur gjatë mirë, shkollën tënë s'ka, me çdo kushtet mirushme, unë besoj edhe shpresoj që na si prend, o ka mu plëcu që kjo kosht, o kena mu qunë grejë për minar fëmijan. Kushtet në cëdat fëmijët e tonë rrinë 3 orë, janë pak të fështira. Tu njës për kushteve, do me thonë pasërtia është në nivel, në nivelin 0, që nuk lejohet ashtu me konë, ku ndërmimin shkollës shumë i madhë. Ka fillu një renovim i vogël, për me gjithat nuk i plotëson kushtet për me mësot. Mungesa e energjisë elektrike është vetëm një nga problemet e shumta që ballafaqohet shkolla në fshatin Manastirc në Ferizaj. Drejtori kësaj shkolle flet për nevojën e një objekti të ri shkollor. Si që patë ju vetë jam demonstrova në klasa të, në koridorit e shkollës absolutisht nuk kanë ndriqim natyrore, kam fjallin, dhe në rastet kur ndalet rryma, problem është me dalë nxënësin nga shkolla edhe ditën. Kryetari i komunës së Ferizajt, Agim Aliu, thot se nuk është hera e parë që komunën të cilën ajo udhëheq ballafaqohet me këto probleme. Aliu thot se shkolla në fshatin Manastirc është vetëm një ndër projektet e shumta të kësaj komune, të cilat po zvarriten që nga viti 2021. Mirë, bërt një padrejtësi e madhe, sidomos për komunën që unë drejtoj, komunën e Ferizajt, edhe për vetë faktin se Ferizaj është një ndër kontribuesit më të mëdhenj në arkën e shtetit. Janë shumë projekte që ne kemi dorëzuar në Ministritë e Linjes, janë projekte të pishinave, janë projekte të palestrave, janë projekte të asfaltimit të rrugëve, të projekte nga më të ndryshmet që janë fushë veprimtari e komunës, po edhe e ministrive, për të vazhduar transformimin e Ferizajt. Si pas institutit GAP, 21.9 milion euro të ndara nga qeveria për investime të reja kapitale për vitin 2024 të destinuara për komunat janë darë në mënyrë të pabarabart. Më shumë se gjysma e këti bugjeti ka shkuar për komunat e udhëhequra nga lëvizja vetëvendosje, Gjilani, Kamenica, Podujeva dhe Shtimja. Qindra qytetar të moshave të ndryshme kanë marrë pjesë në edicionin e 8 të aktivitetit Vrapo Babadimër në kryeqytet. Mjetot e mbledhura nga kjo ngjarje tashmë tradicionale do të shkojnë për familjet në nevojë dhe për fëmijët e repartit onkologji pediatri. Fëmi e të rritur filluan vrapimin e bamirësis. Mira vrapues me kostumet e babadimrit vrapuan për gjatë edicionit të 8 me moton Bohu Babadimër, japi buzëqeshje një familjeja. Si rezultati këti aktiviteti, do të ndihmohen 250 familje në nevoj. Në përmjet të aktiviteti do të ndihmojmë 250 familje në nevoj, pra në Prishtinë edhe në pjesë të ndryshme të Kosovës, po ashtu edhe repartit e
hematologjisë, po në pediatri. Janë të organizume që gjitha nevoja që i kanë, dhe më dhënë këta 250 familje, kanë me pas gjanat të ndryshme, si pjesë një, mos me quajtë dhurat, po një ndim që do t'ju zgjat për një periudhë kohore më të gjatë, jo vetëm për festat e fund vitit. Themeluesi dhe organizatori aktivitetit Vrapo Babadimër, Jusuf Islami, tha se përveç që do të ndihmohen familjet në nevoj, në ndim do t'ju dalin edhe reparti të pediatris me shtretër për nënat kujdestare. Kjo ka us që qëllimin në rand pore ka humanitar, do të ndihmohet reparti hematonkologjis, pediatri, me shtretër për nëna kujdestare 24 orë, për lodra pas terapis, për psikologjin e fëmijot, edhe për trajtimin e psikologjik të fëmijëve, edhe maskotat për festat të fund vitit. Ndërsa, ana tjetër që kemi edhe pjesën tjetër edhe më humane, jënë do të ndihmojnë rreth 250 familje me për festat të fund vitit, me gjana ushqimore edhe dhurata. Kostumet e Babadimrit kanë qenë në dispozicion për blerje nga 5 dhjetori, deri të shtunën në sheshin Zahir Pajaziti në krye qytet. Babadimrat pjesëmarrës në këtë aktivitet humanitar kanë vrapuar nga sheshi George Bush te katedralja, duke i kaluar në për bulevardin dëshmorët e kombi dhe duke u kthyer prapa te kreti i flamurit. Së shpejti Prishtina do të bëhet me kamera në trafik. Ekspertë të komunikacionit dhe policia Kosovës vlerësojnë se vendosja e tyre në rrugët e kryeqytetit, por edhe në rrugët tjera nacionale, do të ndikoj në parandalimin e aksidenteve. Te i kalimi i shpejtësis në komunikacion dhe aksidentet e shpeshta të cilat po përfundojnë me lëndime dhe jo rallëher edhe me fatalitet, si që ishte rasti së shtunës në mbrëmje në autostradën Ibrahim Rugova, po ndodhin edhe në rrugët e kryeqytetit. Me synimin për parandalimin e tyre, drejtori për siguri dhe emergjenca në Prishtinë Lulzim Fushtica, thot se së shpejti do të vendosën kamerat në rrugët e kryeqytetit. Vendosja kamerave të sigurisë dhe vendosja kamerave komunikacion janë të ndërlidhura. Dhe kjo ka qenë iniciativ edhe një prioritet i kryetarit Rama dhe me ordin e pushtetit kryetarit Rama ne kemi fillu intenzivisht të punojnë në vendosjen e projektit sistemit kamerave në kryeqytet. Për momentin projekti është në shqyrtim dhe shumë shpejt pritet që do të kemi vendosjen e sistemit kamerave në kryeqytet që ndërlidhen edhe normal me vendosjen e kamerave që do të kontrollojnë në komunikacionin. Kamerat të cilat pritet të vendosen në komunikacion sipas policisë së Kosovës do të ndikojnë në zbulimin e krimeve në trafik. Vendosja e kamerave si nga niveli autoriteteve lokale, po ashtu edhe nga niveli qendror, vlerësuar në aspektin e sigurisë, ndikon në mënyrë pozitive. Kjo do të kishte ndihmuar institucionet e sigurisë si në aspektin parandalues, po ashtu edhe në atë të hetimit dhe ndriçimit të kundërvajtjeve, apo edhe të veprave të ndryshme penale. Eksperti i komunikacionit Nol Dedaj vlerëson se vendosja e kamerave në rrugët e kryeqytetit, por edhe në rrugët tjera nacionale, do të ndikonte në parandalimin aksidenteve në trafik. Vendosja aparatëve dhe kamerave në për rrugë nacionale dhe aty ku ndodhen aksidentet, sigurisht se është një mos preventive për parandalimin aksidenteve. Kosova për fatin të keqen nuk i ka hulumtime se ku ndodhen aksidentet. Përveç policisë, që i mosin shpejtësin, mënyrë statike, kamera këto nuk ekzistojnë. Edhe pikërisht ai problemi ju në tashti se nuk ka lidhshmëri në mes elementeve teknike dhe vendimarrëse. Vendosja e kamerave në komunikacion mirëpritet edhe nga qytetarët, sipas të cileve do të ndikojë në rritjen e sigurisë. Shumë keq që janë vendosur deri sot. Edhe unë besoj që më lirë kushton një kamerë se një pengesë në rrugë që na shkatrron kerrët. Është mirë me vendos kamerat e me hiq pengesat për rrugë. Edhe dënimet me shumë zume dhe jetë. Çdo kon me qitë kamera. Popullata është një me sigur. Për realizimin e projektit të kamerave në Prishtinë janë darë rreth 450.000 euro. Shikues të ndëruar, kjo ishte e tëre përgatitur për këtë edicion informativ. Informacionet më të reja i gjeni në portalin tonë rtv21.tv. Miru pafshim.